Në fakt kemi pas shumë probleme me grupi parlamentar 6+, pas, do më thonë, Adem Hoxha ka shku në lista sërbe, disa dit pas Ademit ka shku edhe shefi e grupi Drasim Demiri në grupi parlamentar a AK-s, dhe na prej 6 tash jemi në këtë moment 4, edhe kemi shku normal në disa takime edhe kemi me LDK edhe me grupi parlamentar të tjerë, por në fund kemi vendos se Nisma dhe AKR kanë qenë 6 deputet edhe na kemi pas se na këtu kemi ma shumë vend për me funksionu edhe me punu për komunitet cili na jemi këtu prezentu në parlament. Këto ka qenë arsyetim, edhe një prej arsyetim ma i madhë ka qenë sepse asni grup parlamentar mrenda e parlamentit nuk ka pas mundësi me pranu emër 6+, sepse na kemi insistu me brojt emër 6+, sepse për neve o shumë rëndësishëm, grupe parlamentar 6+, ka insistu pas luftës deri sot, edhe na do të provojmë prap me aktivizu grupën kur kemi mundësi. Zonja Balje, si do të funksionojë të shqytutje në kuadrë të këti grupi parlamentar? A do mere vendimet së bashku në koordinim me Nismën dhe Akërën, apo do të vazhdojnë të ruani pavarësin tuaj? Na në fakt jemi pozita, edhe na do të funksionojmë, do me thonë do të marim vendim si pozita mrenda e parlamentit, por prapë se prapë na jemi prej 10, jemi 5 deputet mrenda e këtë komision cili jemi të përfacu komunitet në Kosovë, me zotri Vetonin jemi 5, shumë shpet na jemi të prit edhe një deputet, zotri për zotri e timit është puna, na jemi të pritë medal prej burgut edhe ndoshta me bashku me neve, na do shojmë që është do të shkoj procesin, për neve është ma e rëndësishëm se unë për shembul personalisht me prezent edhe me brojt komuniteti Boshnjak mrenda këtë grupit që shkam bo deri tash. Edhe na tradicionalisht si Boshnjak kemi qenë pjese e grupi 6+, edhe unë mendoj edhe na kemi vendosë bashkë se na mundemi në këtë grupë me funksionu sa ma mirë për komunitetin të më cili na jemi të prezentu në Parlament e Kosovës. Ju edhe bët me dije që jeni në pozitë dhe përdrisa jeni bashkë në koalicion në pozitë. Në fakt, atëherë, a jeni duke mbrojtur, a janë të knaqur pjestarët e komunitetit tuaj me atë që është duke ofruar kjo qeveri për Boshnjakë? Po, na në fakt jemi tri deputet edhe një deputet kemi në vetë vendosje, është në opozit edhe du jemi në opozit. Unë mund me flasë për vetin, unë jam kënaqër, do më thonë ka marë pjese si partia e ri, unë jam pjese e qeveris edhe unë mendoj se është mirë. Normal tash jemi të prit edhe bugjetin për vitin arshëm, këtu unë mendoj se na mundemi me marë dishka për komunitetin Boshnjake edhe unë jam tash për tash jam kënaqër. Zonja Balje, ishit ju ajo që i dhatë jehon apo zë komentit të zëvëndës kryeministri Dirën Selmanaj në lidhje me të pagjeturit në kuadrë të komisionin të cilin përfaqësoni ju në fakt. Dua dinë se keni pasur ndonjë një komunikim pas krejt kësaj që ndodhi me zëvëndës kryeministri Dirën Selmanaj? Unë kam një mendim, do më thënë, nuk do shta pak specifik, unë mendoj se na kemi bo gjera panevojshme, edhe zotri dritone, edhe më do shta edhe na, kemi bo pak të lovim rënda e parlamentit panevojshme, sepse kemi apë një pashqyre shumë keqë për dikush tjetër cili ka këqyrë shka, na jemi të bo për tema e pagjeturve. Zotri Driton ka bo një e-mail, unë kam publiku mailin, do më thonë, ka shkru që shka shkru edhe unë kam publiku sepse ka qenë vërtet, masë ne ka japë shpegim, na prap jemi në kontakt, kemi pas disa takima edhe me kryeminister, edhe tash jemi në një vija e njët me si Komision për Drejtet e Njeriut bashkë me qeveria për pyetje e pagjeturve. Edhe një pytje të fundit, me qenë se përmendët qeverinë, shumë pak për mësë thënë fare, po kalojnë ligje, rezolutat, propozuara në kuvend, ju jeni deputete në Parlamentin e Kosovës, qëfar mendoni pse pëndodhë një gjë e tilë, dhe se qëfar duhet të bëjnë përgjithësi legislatura për të filluar që të kalojnë diçka? Në fakt, është vërtet, na kemi probleme edhe me kvorumin, edhe me votimit, pa unë mendoj se na kemi një vakum politik, por unë shpresoj se shumë shpejt do shta në ditë në vim, na do të bojmë një zgjide për këto.
Në votim që, për shembull, si shenja e parë është votimi për ligjë për rimëkim sot në Komision për Buxhet dhe Financa, PDK ka përkrahun, mendoj se që shumë në mu me pa situatën, unë mendoj se na shumë shpejt do të jemi shumë ma e fuqishëm me vota mrenda, sepse mendoj se është në këtë kuha e pandemis edhe problemi cili na jemi tu prit duhet me bashkëpunu shumë ma shumë.